Zem krevatin ne. Do ngrihesh ti, vjen kjo. Mos më prek, mos më prek. Ngrihem unë, rri prap Selin, dhe të vjen ti, kupton? Dhe në ndërkohë jemi atje, nuk lirohet në asnjë moment. Po. Me turne si ushtarët. Të liroje. Po. Ta zura. Nuk sa çohesh ti e zë unë. Jo, se mund ta zënë ata. Po. Ditën tjetër, e zura unë tani, s'çohem, pa mirë, në rregull. Po Mali, Mali nuk vjen dot, se e ka krevatin bosh. Te krevati e tij unë, plas. Po. E kupton, aty mund të vijë vetëm Riku, autobuzi dhe shapka. Është dhe krevati im që është bosh. Dhe mund të shkosh ti te krevati im. Po Greta. Nuk di që nuk i futet mashkull në krevat. Çfarë? Nuk fle unë me mashkull në krevat. Me mashkull në krevat. Me femër në krevat. Jo, nuk fle unë me mashkull në krevat, thot ajo. Riku s'vjen, Po, s'ka po, po, shanse, po. vetëm të i shkoj ai Lugati. Kush nga ato? Mali, shap, Mali nuk e bën. Shapka. Se i shkon shapka. Degjenerohet, përse. Le t'i shkoj, degjenerohet. Po duhet t'i mbaj Greta Lorën. Ti i Gretat aty. Hmm? Ti i Gretat aty. Po, të vi Greta, ose të vi Greta të më mirë akoma. Vjen Dhe Greta unë të s'ka shans. Po pra, po ulet te krevati e saj. Jo, unë kam, S'ka unë shanse. kam thënë. Lërja, lërja situatën, le ta tentoj. Unë kam thënë, mos i për mirë, unë Masakrohet. me si djalë tjetër, sidomos djalë të ri. E kam thënë. Masakrohet. Atëherë, Po duhet me mendu pak. atëherë ti vjen te unë, Greta shkon te teku jot. Po duhet të jetë Greta në lojë. Syshe po. Po, Ti e këtë? po, si, unë të flas. A do luajmë gjithë bashkë? Se ike, tash si t'ja bëjmë? Po mirë, mos më tharo nervat, të lutem. Mirë? Ore ta them, Ore, se çfarë do të kisha bëjmë. ma thënë, ma kisha thënë. Po, Dhe mirë është mos më po sa dal Selina pa dashë para. Po pra. E ke ngatru për një të. Po pra po, Nëse. s'mund ta them unë gjithë kohës, se ta Mirë, thash një herë. rregull. E po, në rregull. Ti merre Se mesazh. fakt ti gjërat që ke dashur me më thënë, është dashur gjithmonë patjetër me më thënë shablon kështu. Po ta thash po te Eriku. Mirë, o, mirë, aman. Aman. Rregull. Të t'japi për qafim? Jo, nuk kam nevojë. Le më ç'ke, u. Kam nevojë se ai e shkakton nervat, ai do t'i hajë, e kupton. Tani ti do do i shkruaj. Le më se i përballoj unë gjitha më, rri rahat apo pa pjesë. Rri më ti ç'ke. Ti mbarove.